Përshëndetje nga Sofra Shqiptare. Sot motra të dashura me ju do ndaj një gjell të vjetër tradicionale shqiptare, pra gjell dhe presh, përgatitja së cilës në çdo shtëpi është në mënyra të ndryshme, pra sot unë kam sjellur mënyrën se si e përgatis unë, gjell e cila është me plot vitamina, është shumë e sheshme, është me perimet po thua që i gjeni në çdo shtëpi shqiptare gjatë gjinstinës së dimrit, gjell të cilën mund ta konsumojnë dhe vegetarianët sepse përgatitet pa mish. Besoj se kam ju përtyr receta kur ta shihni videon në vazhdim. Fillojmë me përgatitjen. Në fillim e mori një tenxhere të llojit që nuk nxeh. Përgatitja kësaj gjelle dimrore është shumë e lehtë e thjeshtë. Me pak përbërës, mbi të gjitha përmbon shumë vitamina. Edhe ndikon rreth 3-4 lugë gjelle me vaj. Shtojmë një qep. Një qep. Dy thelbime hudhër. Dhe i zim zjarën dhe në temperaturë mesatari i përgojnë qepët dhe hudhërën. Gjeri sa të marrin qepët një ngjyrë kafe të hapur, kështu duke i përzier vazhdimisht. Qepët kanë fillu që të skuqen, atëherë ja hedhim dy karrota të prera në feta mesatare. Përsëri e përzim kështu masën, dikon rreth 4-5 minuta që të skuqen dhe pa karrotat. Ti kemi përguar dhe karrotat me qepë, dikon rreth 5 minuta, atëherë ja shtojmë një domate të coptuar. Qoftë nuk keni domate tash, gjatë korave dimrit, nuk e keni ruajtur në frigorifer, nuk keni të freskët, atëherë mund t'ja shtoni një lugë pire domatesh, dhe t'ja japë të njëjtën shije, shtojmë një spec të thotë, spec qarë, besoj se të gjithë ma për shpia keni ta gjabimri. Një lug të gjelës me veget, ose kret mund të shtoni varët nga dëshira, një lug të gjelës me biber të poq, e përzi, shto fak masën, dhe ta shdo jashtojnë preshët, tu kam dikon rreth 3 presh mesatar të cilët i kam prerë kështu në feta, jo shumë të holla. 3 lugë gjelle me oriz. Orizin e kam lërë dhe kam pastruar më parë. E përzi mirë masën, dikon rreth 5 minuta kështu e fërgoj temperaturë mesatare duke e përzirë vazhdimisht. Kemi përzirë mirë masën, perimet janë përgu dikon 6-7 minuta, atëherë ja hedhe mujën, dhe ja hedhe dikon rrët 700-800 ml me ujë, ulim temperaturën në minimale dhe zi mirë gjeri sa të shterët lëngu pak dhe një kosisht do zihën dhe mirë gjithë perimet, pra do kontrolloni sa janë të zira perimet dhe më pas të nxerën do e largojnë. Kështu në temperatur të ullë do e zi, kështu gjelën, po a kja lojnë në vrim që t'i kaloj e ovle. Pas një ore gjysë më zirje, gjela është e zirë, ka një aromë shumë shumë të mirë, një aromë që ta kujtonë fëmirin, kjo gjell pa tjetër se në çdo shtëpi shqiptare është gatuar gjatë gjellëstinës së dimrit, pra aroma e saj se në nostalgji është gati për konsumim, e largojmë nga zjarri, si që po përgatitja shumë e lehtë dhe e thjeshtë. Gjella është gati për konsumim, konsumohet kështu e nxehtë, me bukë shtëpije shkon shumë, pra si që ceka në çdo shtëpi shqiptare, kjo gjell gatuhet dhe konsumohet shumë gjatë gjestimit të dimrit, vërtetën shumë e sheshme, ka një aromë jashtëzakonisht mirë, pra kjo është mënyra se si përgatis unë gjell tradicionale me presh, gjithë ju motra që e përgatisni ju bëft mirë,
Kurse ju motra që ndoni kohë për videot e mia, jepni komente të bukura, ju falinderit. Qofse jeni të interesuar për ndonjë recetë tjetër tradicionale, lirisht mund t'na shkruani në koment dhe patjetër do e keni recetën. Mirëmbeqje nga sofra shqiptare deri në recetën e radhës.